Kërkesat për hospitalizim të të prekurve COVID-19 dhe nevoja e madhe e oksigjenit për trajtimin e tyre bëri që shëndetësia të bëjë një kthesë në këtë pikë. Shërbimi Spitalor Klinik Universitar i Kosovës xheroi sistemin qendror të oksigjenit sikur më parë. Nga oksigjeni gaz në oksigjenin e lëngshëm. Fal kësaj, ne madje kemi arritur që gjatë këtij viti të bëjmë edhe kursime buxhetore. Vetëm me 3 kontrata në furnizimin me oksigjen të lëngshëm kemi kursyer rreth 1,5 milionë euro. Kreu i SKUK-s Valbon Krasniqi thotë se në 2021 punë e mirë u bë edhe në diçka tjetër shumë esenciale. Është viti me furnizimin më të qëndrueshëm dhe më stabil, më të suksesshëm për sa i përket bona dhe materialit shpenzues. Megjithatë, për këtë sektor po synohet avancim në 2022-ën. Të fuqizohen edhe të përmirësohen shërbimet shëndetësore për të gjithë qytetarët. Gjatë këtij viti SKUK ka në plan edhe diçka. Do të investojmë në ngritjen e disiplinës në punë, do ta stabilizojmë dhe monitorojmë në mënyrë strikte furnizimet dhe shpenzimet e bona në nivel të gjitha njësive. Pas këtyre, situata epidemiologjike vazhdon të jetë njëra nga sfidat, aq më tepër kur ditëve të fundit kemi rritje të rasteve me koronavirus. Kjo është një val e pritshme, e cila në 3 ditët e fundit kemi pa që kemi pas një rritje.